Bëri në Durrës sania me 102 kontejnerët që dyshohet se transportuan mbetje të rrezikshme nga Shqipëria drejt Tajlandës. Prokuroria i vën nën sekuestru, ndërsa fati i tyre do të vendoset pas kryerjes së analizave laboratorike. Kryetari i Komisionit për Mirëqeverisjen dhe Antikorrupsionin konstaton se duhen bërë ndërhyrje të shumta në ligjet që prekin tre shtylla që ka për objekt ky komision. Fatmir Xhafaj thot se nuk është tabu as ndërhyrja në kushtetut. Opozita bllokon nesër 6 akset kryesore të vendit në protestën e radhës që do të nisë në orën 17. Berisha thot se opozita po lufton për interesat jetike të shqiptarve. Policia do të angazhojë forcat shumta në teren. Arestohet në Dubai Durim Bami, i cili kërkohet nga drejtësia shqiptare nën dyshimet se ka siguruar kushtet për vrasjen e ish deputetit Arben Ndoka. Interpol Tirana dërgon dokumentacionin për ekstradimin e tij në Shqipëri. Ndryshojnë kriteret dhe kushtet e përfitimit të kredisë së butë nga Bashkia e Tiranës. Mosha e përfituesve rritet në 40 vjeç, ndërsa për shkak të shtrëntimit të çmimeve të banesave, edhe masa e kredisë do të postojë gjithashtu rritje. Ish presidenti Donald Trump premton se do të nisë dëbimin më të madh të emigrantëve të jashtëligjshëm në historinë e Shteteve të Bashkuara që në ditën e parë të punës së tij, nëse do të fitojë në zgjedhjet e 5 nëntorit. Shpallet sot në mbrëmje, fituesi topit të artë për vitin 2024. Pretendenti kryesor është lojtari Realit Madridit, Vinicius Junior. Këtë vit në listë munguan dyshja dominuese viteve të fundit, Lionel Messi dhe Cristiano Ronaldo.